Telefoni Blackberry sekuestruar nga spak në vilën e bashketuese së Arbena Metajt në Hamala është një nga provat më të forta që ka organi akuzës nda ishë zëvëndës kërë e ministrit. Rikëthimi në gjendin e më pashme i aparatit cilular nga ekspertiza ka zbardhur mardhënjën e hershme me sa Metajt dhe bosit të incineratorve mire elmërtirit. Në biseta vjetër e afrimitet i ngush dhe drejtimin da i njëri tjetrit jo me emra, por me nof 138 biseta telefonike dhe 3287 mesajë janë shkëmbyr me styre ku flasin për takime e për porosish, por edhe për agjendën e gjeshur të deputetit socialist me aktivitete e partije e qeverie. Arbena Metaj si pas pak rezultoni përfshirë dhe në procedurat e tenderit të incinatorit të Tiranës përveç Elbasani dhe Fjerit. E tilë është procedura konsensionare me objekt për ndërtim landfili incineratori dhe rehabilitimin e vend depozitimeve egzistuese në Tiranë dhe prodhimin e energjisë elektrike zona e trajtimi të mbetjeve të Tiranë. Arbena Metaj përgjigjet pozitivisht Ministrisë o Mjedisit për bonusët ndaj këti landfili, duke mos i penguar me justifikimin së është një akt me karakter individual. Pra nuk i ka vendosur barjerë kësaj nisme me gjithë se prej vetë ministrisë që a i drejton janë pasjuruar shumë qarqë qëtsimet se kërë projekt do të kishte efekte në bugjetin e shtetit të në dosjen e spak. Në një tjetër vendimarje të vitit 2017 për projektin e djegësit të tiranës Arben Meta është prejur pa komente për vazhdimin e procedurës koncesionare për sa ko që finansuasi dhe përfituasi kryesori i projektit është bashkia tiranë, por në këtë procedurë minimalisht nuk duhet të ishte mjaftuar me pëlqimin vetëm të njërës bashki që preke nga këj projekt, thot prokuria e posaqme. Si pas pak për gjatë kohës që ka ushtruar funksionin e deputetit, Ministri të Zhvillimit Ekonomik, Trektiz dhe Sipërmarjes, Ministri të Finansave dhe Ekonomis, ka përfituar në total shumën për i rreth 500.000 eurosh. Përfitime këto drejt për drejt nga bosët e incineratorve Klodian Zoto e Mirel Mërtiri. Si pas përgurisë të posa që marë Bena Meta jo vetëm që firmos të procedurë që favorizon të miqë të ti të incineratorve, por edhe ndërmer të njësë maligjore në cilësin e ministrit, me qëllim për forcimin e rolit të ti dhe të organeve në varsi në procedurat për katëse për ndërtimin dhe administrimin e djegës si të fjerit. Dishka e tilë është bërë në të pak të ndyra që kanë të bëjnë me propozimet e Meta pikërisht me ligjet për koncesionet, për mes të cilave rrisë pushtetin e ti dhe të agjensisë të trajtimit të koncesioneve që e në varsi. Gjithashtu është propozuar dhe në vijim miratuar që propozuar si të pakërkuar të jepej bonus, gjë cila është arritur dhe është përdoru pikërisht në rastin e projektit të koncesionar të firit, ku është dhënë bonus një shoqërije të lidhur me shteta si të Sokol me Qemeja, bashketu si shteta se Sonila Godjaj, Klodjan Zotos dhe Mirel Mërtirit, thotë prokurëria. Më tëj në dosin hetimore, evidentohet fakti se Arbena Meta i firmos vendime që përktheshi në qindra mira euro përfitim daj Zotos e Mërtirit, të cilët spak i quan miqë të ishë zëvëndës kërë ministrit në 4 episoda, Meta ka firmosur në favor të personave të mësipërm më që kapnin lirën e rrëth 1.5 miljard lekëve. Spak thot sa Arbena Meta në të gjitha këto procedurat të paliqme, jo vetëm që nuk ka qenë penguës, por dyshojt edhe të jetë shpërblurë nga miqteti zoto e mërtiri. Nga jetimet e edhe roli ish funksionarës pran Ministrisë a Meta Alda Klosi a arrestuar për pastrim parash. Ajo ka rolin brënda strukturës që merët me marje dhe këthim përgjigjet mes Ministrisë, antarëve të komisionit dhe Klodjan Zoto se e mire Gjatë jetimeve u e edhe mënyrat se si Arben Ameta i të parate përfituara nga personat në fjal, një prej mënyrave ishte edhe një vilë në palase për ositur nga kompania e të Begas, ku me qëllim të fshejës të pronarit të vërtet të registrohet si pasurje e Elda Dinajt, mi keshe ish bashkëshorë të sa Ametajt, Albina Manqka. Vila në të vërtet si pas pak është e Arben Ametajt dhe nuk është deklaruar si e til, dhe ka dyshime që parate bljerës të sajtë të jenë të paliqme, pikër ishtë nga bosët e incineratorve.